E pata një pyetje, pra kam një pyetje, në lidhje me një hadith që thuhet me laqja, meleku, engjëlli, nuk e shkruan mëkatin gjunahun e njeriut, po pret 6 orë se mos po pendohet njeriu. Thashtë adia është e vërtet? Po, e vërtet është, hadithi saktë. Kur njeriu bën një mëkat, kemi ne 2 melajke që shkruajnë të mirat e robit dhe të këqijat e tij. Në momentin që njeriu bën një gjuna, merr meleku, engjëlli, për ta shkruajt i të majtës, me e shkruajt gjunahun e tij. I thot meleku i djatës, prit, se ndoshta pendohet, dhe nuk shkruhet gjunahu 6 orë. E nëse njeriu pendohet gjatë kësaj kohe, i fshihet. Pra nuk i shkruhet fare. Mas 6 orësh shkruhet gjunahu i tij. Po mirë, nëse shkruhet mas 6 orës, a shuhet? Mund të fshihet, po mund të fshihet, si me pendim. Ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, inna Allaha yabsutu yadahu bil-layl liyatub musii'un nahar, wa inna Allaha yabsutu yadahu bin-nahar liyatub musii'ul layl. Allahu shtrin dorën e tij natën që të pendohen ata që kanë bërë mëkate ditën, dhe Allahu e shtrin dorën e tij ditën për të penduar ata që kanë bërë mëkate natën. Kështu që gjithmonë njeriu ka hapësirë për të penduar. Po dallimi ku është? Dallimi është se këtu 6 orë nuk shkruhet. Mas 6 orë shkruhet, a ka mundësi të pendohet njeriu? Po ka mundësi. A ka mundësi ta falë Zotit? Po ka mundësi.